emisioni Pressing sponsorizohet nga Shell dhe Cima Construction. Mirëmbrëma shikues të nderuar të televizionit të shtatë, ju flas nga studio emisionit Pressing. Ky emision përveç se në Facebook, po ashtu live shkon edhe në Gjirafa Video. Lëvizja vetëvendosja dhe lidhja demokratike e Kosovës as pas 6 ditësh nga certifikimi i zgjedhjeve nuk kanë arritur marrëveshje për koalicionin e ardhshëm të qeverisës. Dje duke si gjithçka do të finalizojë, por diçka ndodhi në takimin mes Albin Kurtit dhe Isom Mustafës. Se çka ndodhi dje ende nuk mund të thuhet me saktësi. Spekulohet se ngërçi ka ndodhur për shkak të kërkesës së LDK-s për ta pasur Ministrinë e Punëve të Brendshme, apo për shkak të pritjeve të vetëvendosjes që nëse LDK merr presidencën, atëherë duhet të marrë më pak ministri. Për diskutuar për krejt këto tema, sonte në Pressing kemi të ftuar Glauku Njusen, njërin më të votuar në vetëvendosje pas Albin Kurtit, bashkë me mua është edhe kolegu Berat Buzhola. Mirëmbrëma Glauk, mirë se ardhët në Pressing. Mirëmbrëma, është kënaqësi sërish me qenë me juve. Pra jemi tash sa shumë të fol për zgjedhje për një koalicion, po diçka nuk po bëhet. Dje duke që do të finalizohet gjithçka, Glauk, por diçka ndodhi. Çka ndodhi në fakt në takimin mes zotit Kurtit edhe zotit Mustafa? Pse nuk pat ceremonitë në nënshkrimit një koalicioni siç pritej, paktën prej media? Marrëveshja nuk u finalizua për arsye që në një farë mënyrë lidhja demokratike e Kosovës e kurzoi këtë marrëveshje për qeverin edhe për kuvendin edhe me një pozit tjetër, që është pozita e presidentit të Republikës Kosovës. Pra, ne në një farë mënyre nuk e presnim këtë gjë, sepse, si që dhe një këtu zgjedhje kanë qenë zgjedhje parlamentare, dhe në zgjedhje parlamentare, pas konstituimit kuvendit, del qeveria prej këti kuvendi, pe një mazhorancë cila arrit e themelohet varsisht rezultatit që kanë duhet në zgjedhje, por presidenti është diçka krejtësisht jashtë kësaj pune, për shkak që ka dhe një diferencë kohore, sa i përket nuk është i përputhshëm me zgjedhjet parlamentare. E përveç kësaj është edhe një pozitë e cila është krejtësisht e pavarur, është një pozitë e cila ndonë se josi ajo e kryeministrit, prapë se prapë me plot kompetenca, është një pozit e rëndësishme për të cilën ndonë se mund të kesh pajtu shmëri që me zgjedh presidentin, kjo zgjedhet me 80 vota, kurse qeveria me 61, me shumë shumë vota zgjedhet presidenti, por mund të ndodhë që në mes mandatit të bije qeveria, të shkot në zgjedhet reja, vetëm me 61 vota, por jo dhe presidenti cili do të mbetet aty. Pra, ne mendonim që ajo për cilën mund të flasim është qeveria dhe kuvendi, jo presidenti, që është elementi i tretë në këto bisedime. Pra, sa i përket kuvendit, me siguri që do të hapej çështja e kryeparlamentarit, edhe pse me kushtetutën e vendit, si pas një interpretimi të gjykatës kushtetuse, ju e dini që... Po, kryetari i parlamentit i takon subjektit fitus të zgjedhjeve. Ose ato që e propozon subjekti fitus. Po, se ato që e propozon. Ty mund të bësh marrëveshje politike, dhe pastaj... Që mund ndodhë për atë parë tash, se zakonisht subjekti i parë i ka marrë tradicionalisht krehën e kuvendit. Po, nuk më kujtohet që... Po, është mandatu prej subjektit fitus dikush tjetër, po kjo është plotësisht e lejushme, duke qenë që kështu ndonjëherë ka ndodhur edhe me kryeministrin. Pra është një farë marrëveshje e cila i ka disa elemente. Ne kemi provuar që në kornizën e elementeve cila do të diskutohen, do të ishte maksimalisht kryetari i parlamentit, dhe më pastaj ministrit, ndarja e ministrive, e për kryeministrin, faktikisht vetë lidhja demokratike e Kosovës është paspajtuar që të kalojnë në përmjet popullet. Ne kemi dashur që edhe kryeministrin ta bëjmë pjesë marveshjes, para zgjedhjeve, por LDK-ja e ka refuzu faktin që edhe kryeministrit tjetë pako e marveshjes, pra të futet në pako edhe kryeministri.
Ne kemi bërë atëherë propozimet ndryshme dhe gjatë fillimit të muaj të vitit 2018 edhe gjatë vitit 2019 i kemi bërë propozimet ndryshme, pra Albin Kurti i ka bërë propozime kryetarit e Lidhjes Demokratike Zotit Isa Mustafa, të gjitha këto janë refuzuar nga Zotit Mustafa. Pse janë refuzuar? Sepse Lidhja Demokratike e Kosovës ka qenë e bindur që është e para. Pra, kjo është arsyeja kryesore, pse gjitha këto oferta, pas zgjedhje, me zgjedhje po se po, po që të shkohet në një listë për bashkët, ku duke qenë ne të bindur që do të fitoja listë, pa diskutim që do të fitonde, do t'i merë të diku, unë besoj që afër 70 deputet, po të garonim ne të dyjat së bashku, me një listë, me një koalicion parazgjedhor, mirë po, LDK-ja këtë e kundërshtonte, sepse thoshte që është e para në zgjedhje. Ne thamë mirë atëherë, po mendoni që jeni të parët? Po, shkojmë zgjedhje, dhe e provojmë kush është i pari, kush po deli pari në zgjedhje. Si pas vullnetit qytetarëve dhe të popullit, populli vendosi për kryeministrin. Ne këtë e marim si një farloj në vendimarje plebishitare, sa i përket kryeministrit. Dhe në këtë aspekt kryeministrit tash është i pa diskutushëm. Edhe vetë fakti që Vjosa Osmani së bashku me Zotin Mustafa dhe të tjerët, atëherë e refuzoj edhe ofertën tonë të fundit që po ju kujtohet ka pas qenë që ajo të garante në një listë për bashkët e të ishte numri një, pra që të ishte e para në listë. Ishte oferta kurse, e ditës fundit e po, Albin Kurtit. Me gjëse kjo ofertë u bënë në ora 3 dhe kjo është e 9 orë. Kohë mjaftueshme për një subjekt politik që të ulet dhe me gjithë kryesinë, me gjithë trupat, të bluj për disa orë këtë gjë dhe të vi me një vendim. Ky ishte kompromisi më i dhëmshëm i lëvizjes vetëvendosje, të cilin ne me gjithat e pranuam, por sërisht Lidha Demokratike refuzoi, sepse thanë që Vjosa Osmani del para Albin Kurtit në zgjedhje, kështu që po garojnë veçmas dhe e bëhet kryeministre e Republikës Kosovës. Pra, Gleuk, tash për momentin që ne po flasim, biseda e ndërprerje për me vazhdu për shkak që ju jeni befasu me kërkesën e LDK-s për presidentin. Apo ju? Po, jemi befasuar edhe për një arsye tjetër, sepse Isa Mustafa, çuditërisht, u pajtua që të shkohet me zgjedhjen e qeverisë dhe të ministrive. Nëse te ke pa tjetër një pozit për të cilën mendon që është basti i cili e rënën pastaj çdo element tjetër të marrëveshjes, ti nuk hynë në zgjedhjen e qeverisë fare. Si edhe mirë, si është pajtu Isa? Është pajtu që të zgjedhë ministri, që të kryet këtë kjo proces. Pa presidentin? Pa presidentin fare. Kur është pajtu? është pajtu në fazën e parë, okay. Të diskutime me Albinin. Qka saksisht? Në atë momentin e pjesës të parë, e keni para se ishë kur Albini doli prej. A ki fjallë për atë dje Glauka për të premten? Pra për pajtu shmërin mes Albin Kurtit edhe Isa Mustafës për dje, para pjesën e parë takimit apo për të premten? Jo, për dje. Dje ishim me një pauzë ndërmjet, për ju kujtohet, kur Albini domethënë hyri me Isa Mustafën për një orë, pastaj doli, pastaj u kthye sërish. Në pjesën e parë është krye qeveria. Faktikisht ndarja. Për çka janë marrë dash në pjesën e parë? Në të vërtetën këtë pjesë nuk mund ta ndoj në hollësi, sepse ne mendojmë që me zgjat diskutimet do të vazhdojnë me Lidhjen Demokratike të Kosovës, po mund t'ua tregoj disa elemente. Për shkak elementi më i çuditshëm, dhe i cili ka qenë një befasi me të vërtetë papritshme për Albin Kurtin dhe për vetëvendosjen përgjithësi, ka qenë që Isa Mustafa e ka kërku një favor, dhe favori ka qenë që ajtë zgjedhë i pari. Ministri. Dhe Lëvizja Vetëvendosja ja ka leju këtë favor. Pra, po. Isa Mustafa me kërku ministrinë e parë. Ministrinë e parë. Dhe Albini është pajtuar që Isa Mustafa dhe a mund të ajmë një gjenionin se cilën ministri e ka zgjedhë? Ministrinë e punët brendshme. E ka zgjedhë Isa Mustafa. Po. Ka thonë kjo është, pse ju pëthoni që kanë fillu deri në atë fazë, pra, jenë pajtu 5-5, edhe pastaj a i ka kërku që tjetë i pari që do të zgjedhë ministri, dhe të pari në ka zgjedhë ministri në punët brashtë. Faktikisht, pse ne jemi në një mas të zhgënyër pak me negociatat me Lidhjen Demokratike të Kosovës, në këtë fazën e dytë, sepse në fazën e parë jemi shumë të knaqër. Këto ministri brashtë a kërkojnë fazën e parë në fazën e dytë? Jo, për fazën e parë dhe dytë, nuk e pata për këtë takimin e djeshëm, për fazën e parë dhe dytë pindoj fazën e negociatave për program dhe fazën e negociatave për krimin dhe për formatin e qeverisë.
Pjesa e parë ka kalu shumë mirë atëherë këto grupet punuese, po edhe i kemi mbi 30 faqe të shkruara tashmë, për gjithë shka që jemi pajtu. Okay. Është një program kogja i holësishëm, qka do të bëjmë, qka jemi pajtu, dhe ku nuk do të abëvasojnë njëri tjetëri në asë një mënyrë. Por të kjo pjesa tjetër, Lëvizja Vetëvendosja është e zhgënjur sepse i ka bërë tri kompromise, e LDK nuk e ka bërë asë një. Lëvizja Vetëvendosja ka bërë kompromisin që Lidha Demokratike e Kosovës zgjedhë para. Ministrin ma të rëndësishme. Si pas mendimit të asaj. E dyta është që në çdo rezultat të zgjedhjeve ku e keni fitusin, logjika e zgjedhjeve nuk është sikur ndo sporte ku ka barazim. Për shembull sikur në futbol. Mundet mundohë loja 1-1, edhe në zgjedhje nuk ka ashtu. Në zgjedhje ka fitus. Pa tjetër. Pra nuk ka remi, si në shah. Në ndo varas. Po, në ndo pikë varas. Është fitus i zgjedhjeve. Edhe vetëm një fitus e kanë zgjedhje. Edhe këtë rast është Lëvizja Vetëvendosja. Zdikurti, pra është po, kryeministri. Po, tash. Si, tash. Problem për fiturën, është posti kryeministrit, pozita ma nalë është posti kryeministrit, por edhe ndarja pushtetit, në çdo vend botës ku e keni, sa do tjetë diferenca, fituse e merë qoftë edhe një ministri më shumë. Në momentin kur ti pranon mi ndo ministrit barabar, 5-5, kjo është kompromisi i dytë. Po është një ministri më shumë, se pozita kryeministrit logaritet gjithashtu... Kryeministri nuk logaritet kur gjogara. Votën në mbledhje qeverisë. Pra, Vetëvendosja i ka 6 vota në mbledhje në qeverisë, versus LDK-ja që i ka 5 vota në mbledhje në qeverisë. Ajo po, por në ushtrimin e pushtetit... Në ushtrimin e pushtetit... Edhe sa fushat i kontrolën, është... Nuk është marginale pozita kryeministrit. Po, është shumë rëndësishme, dhe po është rëndësishme se një vot në mbledhje në qeverisë. E vërtet, po ka shumë pushtet. Ligji ja mundësën shumë pushtet. Në kodrë, Zoti Kurti si kryeministë mund të përshkarku ministrin. Po për këto berat nuk kemi që kam e pagu. Se për këto ka pagu populli. E ka vendosë këtë punë. E vërtet. Që qaj njeri me posë qatë vot. Pa tjetër, që qaj njeri, ajo nuk bo, ajo bo me 182.000 vota. 225.000. E, po, është bo për shkak se ka dojnë popullë, dhe popullë ka menu që që kjo njeri në tiket 2 vota në qeveri. Se që këto peduam ne. Dhe më thonë, kjo nuk diskutuot. Mirë po me vetë faktin që Lëvizja Vetëvendosja pajtot që me ndo 5-5, qeverin e Kosovës, është kompromisi dytë. Edhe kompromisi tretë, kompromisi tretë e Lëvizjes Vetëvendosja është që me diskutu edhe krye parlamentarin. Me diskutu edhe krye parlamentarin. Në kuptimin që nëse për shembull Lidha Demokratike e Kosovës e qetë si kusht, edhe pse ai me kushtetutin i takon subjektit fitues të zgjedhjeve, ai është i negocueshëm. Ama ai që nuk është i negocueshëm është presidenti. Presidenti i Republikës së Kosovës. Pse Leo është i pa negocueshëm? Po, shikoj fillimin kuptimin... e pos presidenta politik. Pra, përveç atij fete Jajogës, e cila ndonë se e ka kryu një punë të mirë, ka qenë pa influencë. Pra, ishte një pozitë honorifike, ndonë se kushtetuta nuk e shetë tilë. Pra, kushtetuta a shetë një prezident të fort, pra, i kena dhonë kompetenca, dhe në momentin kur vendosë me ngru kushtetutën, edhe mos mi dhonë ashtë kompetenca. Po. Sëpse në rëthona normale, një president Maqedoninë, ndonë se zgjedhët për popullit, ka ma pak kompetenca, se sa një president i joni që zgjedhët me marveshje politike. Pra, është si më dhonë humbje kohës, me qudë një president pa ndikim politik, në të të kojë pozitë atë kompetenca? Kjo është për disa arsye. Arsyeja parë ka të bëj me faktin që nuk është kulturë mirë, politike, as demokratike, me shti në diskutime, apo diskutimet, negociatat për krijimin e qeverisë, me qenë si një farthesi, ku ne i fusim të gjitha. Se kështu më shmianis me furdo për agjenci të ndryshme, kështu më shmianis me furdo për BÇK-n. Koalicioni tjetër dhe gjykatën kushtetu se pa të nështi në marrë. Kreti pa të nështi. Bërë një herë LDK-ja me PDK-n i pa të nështi edhe agjencit, kështu më ndo, në më thonë. Mënë është me shti edhe prezidentin, mënë është me shti edhe këtë pozita tjera të pavarura që jenë. Po nuk është e hishme. Nuk është e hishme dhe nuk është demokratike për shtetin e Kosovës. Pse kanë ngecë negociatat? Negociatat kanë ngecë sepse unë këtë e kuptoj si kushtzim të lidhjes demokratike të Kosovës. Nuk mund të quani këtë kushtzim të Vetëvendosjes,
se vetëvendosja nuk është të lypë presidentin. Vetëvendosja nuk po insiston me thonë, presidentin do të zgjidhen nga radhët e mia. LDK-ja po mënon që presidentin do të zgjidhen nga radhët e saj. Mirë, çfarë kërkon LDK-ja, çfarë sigurie kërkon LDK-ja për jush, për presidentin? Na dim që koalicioni momental, ju LDK-ja dhe minoritarët, nuk i keni votat për presidentin. Jo, që ta tregojnë... 77. Që ta tregojnë pozicionin e LDK-s. Jo, 77, pozicionin, me lisa se. Pozicionin e LDK-s është kjo. Dhe më dëgjoni me vëmendit cili është. Për mbatë për disa elementeve. Pushteti tërësisht njërë të barabartë. Ministrit. Albin Kurti kryeministër, sepse në rregull, populli vendosi dhe ne u patëm pajtuar me ato rregullat. Mirë po, pa kur farë logaritje, edhe pa kur farë kompenzimi, do të shkoj kryet parlamentarit në atakoj neve edhe presidentit në atakoj neve. Do më thonë të na jep një blanko, kryetarin e kuvendit edhe presidentin e Republikës. Për mua, dhe këtë shpjegoja një çdo shkencëtari të shkencave politike, apo që studion demokracin, parlamentarizmin, zgjedhjet, krimin e pushtetit, e kështu me radhë, dhe thoni, çka i bjen kjo parti politike, ajtë thë që kjo parti politike nuk e paska kuptu rezultatin e 6 shtetorit. Nuk e ka kuptu rezultatin e 6 shtetorit. Veprën edhe sillet sikur 6 shtetori mos me pas ndodhur. Edhe mendohet që lidhja demokratike e Kosovës është element i pazavendësueshëm në krijimin e pushtetit, kështu e koncepton ajo vetveten. Unë mendoj që ky pikvështrim nuk është bashkë shëndetshëm për demokracinë edhe për gjitha. Pse? Sepse unë mendoj që, okay, në rregull, krye parlamentari pe negocojmë. Patjetër. Pe negocojmë krye parlamentarin. Po pse presidentin me shtini element krejtësisht që nuk i përket as ekzekutivit, as legislativit. A keni pyet? Gjyqësori e skemit, çka se gjyqësori është kështu. Isa Mustafa, pse kërkon pozitën e presidentit edhe për kënd e kërkon këtë pozitë? Apo kur është përmend këtë çështje ka përfunduar takimi? Kur është përmend kjo çështje, Albin Kurti ja ka shpjeguar, kështu pak a shumë qysh po mundohem të ndaj unë me juve, kontekstin e presidentit, që kjo punë faktikisht, jo që nuk diskutohet, por pak edhe ja ka shprej habin, pse u kalu në për qeveri, u kry qeveria, ta shështë disa Mustafa po e qetë një pozit, për cilën po thotë që as kjo tjetra më herët, për cilën u arritën, nuk është fare e sigurt dhe mund krejtësisht të kthehet në pikën zero nëse ju nuk më japni postën e presidentit. Mirë, sa kurzu to, ka... Kjo është kurzem për menimin tim. Jo, a ka kurzu pra zoti Isa Mustafa, ka thonë se vetëm presidentin ose zbohet marrveshja, edhe nikosisht a keni kurzu ju kët arritjen e marrveshjes me faktin që nuk e qitni në negociata çështjen e presidentit. Po kjo s'është kurzem. Kjo s'është kurzem nga ona vetëvendosës. Pra ju jeni insistuar që nuk jeni postë presidentit. Refuzim me përfshi qatim. Pra Lidha Demokratike Kosovës ka thënë tërsesh ministrit e barabarta, zgjedhja e pare saj, dy pozitat më të nalë të shtetërore. Kjo është pozicioni fej cilit nuk ka lëvizi sa Mustafa. Nuk ka lëvizi sa Mustafa, as pas dy orëve negociata, do të thonë me... Sa ku ka qenë dalimin mes asoj ku Isa Mustafa ka pranu për qeverin, edhe pastaj ka thonë që duhet edhe prezidentin? Për një orë është kry formati qeveris, zgjedhja LDK-s, zgjedhja parë e LDK-s. Veç pak, është pajtu për qeverin, LDK-ja me zgjedh ministrin e parë, po, edhe pastaj më shku një ajuni ata... Po. Apo, dhe i të shkonit e numri 5, 5 ministri ju, 5 ministri ata. Pra që kjo është, o arrit që kjo loj marveshje. O arrit që kjo loj marveshje, kjo është për qeverin. Pra ju jini pajtu që lëdhe kërë... Kërë është krypë qeveria, kërë është krypë qeveria, është krypë qeveria. Pra lëdhe kërë është krypë qeveria. Ju kini zilë të këtë djetë, po, është krypë, po. Të tjerat ministri nuk, nështë nuk kështë mirë mindo me opinionin për arsye që, tash kur LDK-ja ka thonë që për vetë faktin që kjo është e kurzume, mund të binë krejt këto në ujë,
Unë nuk du të shkaktoj, dhe më thonë, spekulime me ato që janë zgjedhë tashmë, por që me ka kërku, pse ka qenë e çuditshme, edhe pse Albinin e ka habit shumë. Por arsye se në Lidhjen Demokratike kemi e njohim kuptimin e afiniteteve të saj politike edhe të pushtetit. Financat, ekonomia, faktikisht, në çdo dimenzione paka shumë. Diplomacia. Por me kërku Lidhja Demokratike, Ministrinë e Punët Brendshme. Po kjo mu ma shumë për mbefasen në popull, kur në popull, Ministria e partë të cilën vetë vendosja e ka shpjegu, që është të rëndësishme në programin e saj, për me luftu krimin dhe korupcionin, ka qenë Ministria e Punët Brendshme. Dhe pastaj e drejtësis, e kështu më rrë. Po pra, tash, në vetë faktin që Isa Mustafa e zgjedh Ministrinë e Punët Brendshme, kjo është shumë e çuditshme. Edhe ju au pajtut mi avan Ministrinë e Punëve të Brendshme sipas rregullit një ju një ata dhe i that po për Ministrinë e Punëve të Brendshme. Ne deri edhe në këtë pikë jemi pajtu, po të ndodhte se kjo që kjo për mua po më duket shumë e çuditshme. Ju i keni marr votat Gleok, ju jeni votu për rend dhe ligj. Pra nëse ka një kauz për cilën vetëvendosja ka marr votat, është rendi dhe ligji. Shikoj, për mua presidenca, duke qenë një vetë gjysë larg. Pra është një zotim që ju edhe ashtu me, edhe me desht e keni problem me zotu me zgjedh, sepse nuk mjaftojnë vetëm votat e juja. Pra është një projekt afat mesëm, le të themi. Pra unë më shumë po çuditem jo pse po rezistoni për presidentin, po pse s'keni rezistuar për Ministrinë e Punëve të Brendshme. Shiko, ajo rezistencë ka ndodhur. Edhe do të ndodhte një rinegocim për ndryshimin e ministrive. Okay. Sepse kjo gjithmonë ka qenë një farë lloj pjesë e marrëveshjes. Në dhe më për shambull, një parti politike i ka dhe ridiku objektivat e vetat qorta, i ka pos premtimet zgjedhore, me që ato i ka fitu, ti për shambull, prej tri ministrive për shambull, për cilat ty duken që janë qenësore, edhe pa cilat nuk bën kërë ministri, ti synon për shambull, së paku dy, së paku pej trive dy, do të të me qenë, sepse atëherë, po mbetesh jashtë asaj cilën e ke konceptu, fillimisht edhe gjatë zgjedhjeve, dhe për cilën të kanë votu qytetarët. Kështu që Albini ashtu kështu, do më thonë, e ka konceptu që kjo në fund me hyjë në një farë faze tjetër, kur përmbyllet këtë procesi i qeverisë që me shiku, do më thonë, mundësine bartjes të vetëvendosjat kësoj ministrije. Për këto nuk do të ishin dorëzu kur, deri në fund. Mirë po, vetë fakti që kërkon me zgjedhi pari, kjo për rikonfiguran këtë nevojen që me zgjedha i pari pikërisht për nga fakti se qka zgjedhi. Për nga fakti se qka zgjedhi, për nga të regon pse ka po simptomatike, pse e ka qitë si kur zënë që ajme zgjedhi pari. Neve nuk na u ka dukur shumë problematike që me zgjedhi Isa Mustafa i pari, për arsye se dyqysh një farë e nënkuptushme është, që ashtu që është vetë vendosja për shumë kështë pasë me zgjedhi Ministrinë e Punëve të Brendshme, unë kështë pasë që e kështë ashti si kërë me thonë si bast që LDK-ja dhe ta bëjnë të financa. Po dhe të mërë të financa. Po dhe të financa të zhvillimin ekonomik, njënën, abëdina, për në eleni dyja. Po, zhvillimin ekonomik, mirë po, me thonën, du pa tjetër i pari, dhe temi a toleru. E kjo është kompromis, se kur zgjedhi pari, është shumë rëndësishme. E pastaj ata me dollë, drejtë e Ministria e Punëve të Brendshme, është me dëvërtit e që ditëshme. Pse çuditshme? Pse çuditshme? Qëllimet pra. Sepse ndëgjoj, kur kanë partner apo çuditshme, kanë LDK-ja nuk është bash profili i partisë që lidhet pra me këtë rason, punët brendshme. Kur ne për njëri tjetrin e kemi një farë lloj koncepti. Shau e di për Beratin me çka merret më shumë kë. Ai kë ka qef gazetarin, kë ka qef media, kë ka qef rrjetet sociale, kë ka qef kolumnet. Kjo qef debatet në për emisionit televizive. Unë e di një farë afinitetit për afer të këti që shosilë për gjatë viteve, edhe muj me konceptu që kur të hy me këtë, me një bashkëpunim, qka është partneriteti edhe qka është mirëkuptimi. Mirëkuptimi është me ta toleru ty një farë hapsire të zgjedhjes në bazë të afiniteteve tua. Jo me ta marë pikrisht atë me cilën ti identifikohesh. Se kjo nuk është partneritet, asë nuk është mirë besim. Kjo është me dëmtu, edhe kjo është pazar. Kjo është logika pazarit.
Edhe me morë të parën të Ministrinë të Punëve të Brendshme, mi a morë vetë vendosës Ministrinë të Punëve të Brendshme, ti po menan jetu menu që jena të bo pazarë. Ta marën që të, se tani ta lipi presidentin. E që të ka ndodhë, faktikisht. E ka morë Ministrinë e Punëve të Brendshme, masi e ka morë Ministrinë e Punëve të Brendshme, e ka kushëzu presidentin. Me që ti me thonë që nëse për vetë vendosin, është që ka që jetike, Ministria Punëve të Brendshme, unë ja vëllëshoj Ministrinë e Punëve të Brendshme, dikur, pa ata s'kanë qare mu pa ma dhonë presidentin. E pse mu pa më zhgënjen që kjo qasje? Pse pa më zhgënjen me ta shpjegu në esencë? Pa më zhgënjen se është të menu që është të negocu me PDK-n. Jo me vetë vendosin, po me PDK-n. Në mund LDK-së për duke të sekund vitin 2014, që është. Që pa LDK-n zbot kurgjë, është e pazavëncushme, lypë që ka dënë, edhe na gjitha du të mja plëcu, dëshira dhe asaj. Nuk është ashtu. Për ashtu shkujmë zhjedhje. Për ashtu shkujmë zhjedhje. Edhe njëherë. Nësë është qështja pazarit, nësë është qështja kurzimeve, nëse dënë të dënë me bo një farë thesi ku shtinë gjithë shka, në tavolinën e negociatave, e jo parlamentin edhe qeverin, për cilat janë majtë zhjedhët parlamentare. Në me që vetëvendosja detyruhet, mi të regu popullit edhe mi thonë kështu. Populli dashur i Kosovës, ne i provuam gjitha. Këta posilën, si kur me konfitus gjedhive, nuk e kanë marrë vesh, 6 shtetorin, që ka vendosë populli Kosovës. Nuk e kanë kuptu, kështu që nashtë e është mirë mi të regu një herë edhe ma mirë, rezultatin që se kanë kuptu. Pra ndaj, në vizave të vendosje, menon kështu. Në vizave të vendosje menon kështu. Unë ta kalzova ofertën e LDK-s. Ajo çka po më tash ta shpjegoj vetë vendosjes. Po një diskrepancë është aty. Ke diskrepancë, pra LDK-ja ju e perceptoni, Suedia kanë thonë që okay, na pelipëm të mrendshmen, po nëse ju na jepni presidentin, na ja u kthejmë ju të mrendshmen, po a kanë thonë, ose a mendoni që ata kanë thonë që ja u kthejmë me një herë, të mbrëmshmen, aja u kthejmë mbrëmshmen kur ta morën presidentin. Apo e kanë marrë me qëllim që ta shkëmbejnë pastaj. Pra kur ndodh që ky tranzicion mes të mbrëmshmes edhe presidentit? Jo, Albin Kurti nuk ka negocuar këto kushte pastaj. Domethënë nuk ka thonë hajde tash i ndrojmë apo hajde tash të bisedojmë për presidentin apo thjesht e para punës ka qenë zhgënjyse që me dalë jashtë konditave të qeverisë dhe të parlamentit. Sepse, si pas vizionit vetëvendosës, kjo do të shkonte përafërsisht këtu. Kokë për kokë shkojnë kryeministri për krye parlamentar. Kokë për kokë shkojnë nëse duam që ta kemi një farseti po ashtu të përparsive të vetëvendosës. Se nuk shkon ajo veç blanko kokë për kokë. Ngom, Glok, për hirë të vërtetës, pra, vetëvendosja kryeministrin edhe 5 ministri, me kusht që vetëvendosja zgjidhe para, sepse dhe one e konceptoj, pra, fitusi, nuk mjafton veç kryeministrin, nëse kryeministrin nuk e nënvizën me për zgjidhjen, ato për cilën i ka fitu zgjidhjet, pra, one si i pavarën këtë drejtim, e kësha konsideru, vetëvendosja ka kryeministrin, edhe i tolerohet me zgjedh të parën ministrin, sepse ti ke fituar zgjedhjet edhe ti po don me nënvizu kauzën tonë me një ministri. Pra, zgjedh instrumentet për me realizuar qëllimet. Qëllimet, pra, ti rendi ligji është i një zgjedh, ju ta kanë rendi ligji, korupcioni këtë gjona. Pozita kryeparlamentarit për i të vërtetës nuk është një pozit. Pra, është pozit... Ceremoniale, është speaker, protokoll të shtetit, pra, ka më shumë. Kështu që me kryeministrin, me 5 ministri, me drejtën me zgjedh i pare, edhe LDK-s mja dhonë pozitën e kryeparlamentarit, pozita prezidentit është pak e lartë, është një vjetë të gjysë. Tash, ashtë tjetër gjo, më thonë, së diskutujmë për prezidentin per se, sëpse nuk jënë mojtë zjedit edhe është largë, është tjetër gjo me bo një farë balanci. Pra, nëse fullim për balanc, unë mënej që nuk është largë kryeministri me ministrit edhe këta dy knena, a tash, nëse thoni që për arsye parimores dhe me diskutu fare për prezidentin, është mua betë tjetër. Jo përbes, unë mendoj që... Që hajde tash... Ne pa të mërë moshë radinë, në minë ministri. Nëse, u shëndru me faktorën... Janë dy pozicione. Ose du të azgjemi zgjidhje, ose du të shkojmë zgjidhje. Po. Tash, ti, qëtë variantin e parë, gjithë qysh du të me gjithë një zgjidhje. Pa tjetër.
Hajtë provojnë të gjemi zgjidhje. Cila është oferta juaj? Ishtë duke shpjeguar atëherë, opcionin është kjo, e vendosjes. Është kjo. Nëse dën, faktikisht, tash, në lëshove një emision tjetër në... Nëse... Nëse dën pa tjetër me zgjidhje, edhe kjo punë nuk ka me shku në zgjidhje, atëherë te po dën me zgjidhje presidentin. Po. Me bo pjesë pakos të... Atëherë kjo nuk shkën, është ofenduse, është fyse, për inteligjencën njerëzore, se kërkun nuk shkrun, nësë një legjë, nësë një kushtetut, që prezidenti i takojnë LDK-s. Jo, nuk shkrun. Pe i veni dytë të zgjedhjeve nacionale. Mas pari këtu si në zgjedhje prezidenciale heqë. Këtu në zgjedhje nacionale. Po ka ndodhë. Vetë vendohë se ka dole para. Një mërëshet tilë mes Mustafës dhe tha që të ka ndodhë në 2014. Ka ndodhë, po nuk më duke të shambulli ma i mirë në këtë botë. Ma ilustrativ. Po të vëqë këni punë zotë Isa Mustafa, është prapë në negociata. Pe divre, po, kjo është diçka tjetër, cërën po mundohme me arritë. Ata i patën bo, këtë këto ministri sa kanë qene, të inda opozita dhe bile-bile për program s'kanë full hegjata. Mra natë, se kanë arritë marveshë. Këtë kalëzën sa është të nënësëshëm, sa ka qenë në nënësëshëm programi për ta. Ma të nënësëshëm kanë qenë ministrat, cilë t'i bojnë, edhe me nda presidentin me kërë ministrat. Hajtë të shko që atje, unë po vijtë të. Por nuk këbre ma e mira. Nuk është kulturë politike që i ka bo hajrë Kosovës. Na që kena desh? Na kena desh me shku pe i koncepteve. Qka i nevojitet Kosovës? Kosovës i nevojitet një reduktim dramatik i qeverisë. Pse? Se e kanë bo pa qovër qeverinë. E kanë zgotë sa kanë dosh. Dhe sikur, ta mën sikur a i lastiku i këti ladrovëcit. Dhe më thonë, me zgjotë qeverinë, mi bo 21, pe i 17, 74, pse se s'pona i në zemë, bënja atje një pakice, bënja dhe pacullit një dy tjera ministri, se s'pona i në zemë, dhe më thonë, kjo është katrën shtetin. Kjo është katrën se shtetit në themel. Është katrën se shtetit. Me gjithë këtu s'po keni probleme. Në qëtu s'po keni probleme me LDK-n. Pra mi ca këtu kornizat, parimet, qeverisës, e këtu një morvesh. Po jo, bre, po. Shumë mirë që një morvesh. Dëgjo, kjo nuk është marveshe për thjesht për mirahatu njërës. Jo, jo, po. Kjo është në koncept. Po dhe? Dhe mon, Lëviza Vendosja ka thonë, sundimi i ligjit, rendi dhe ligji, antikorupcioni, qka bëhet kjo? Kjo bëhet me Ministrit Punët Branshme, në bitë gjitha, dhe me atët drejtsis, kombinim, është. Dhe më thonë, Lëvizja Vetëvendosje, kur thët Ministrin e Punëve të Branshme, jo, nuk e ka në mendje cili njëri ka me vendosë atje. E qartë. Pse se, unë e lipit branshme se më ka me të keqë filan fistiku, e tash, hadi të abojnë a këti se kjo më ka me të keqë, se kjo është dure e me djathë, e kjo më rinë ofër, e më një mëne, jube, Lëvizja Vetëvendosje full, cilat janë nevojët e qytetarët të Kosovës, nevoja për rend dhe legjë, dhe hojnat mi sfidu, edhe ma fis mi ja konfisku pasurin, për qësoj njësët Vetëvendosja, e qëka nga dohet? Nga dohet të shkyre sorë, për me zhjithë problemin. Pa tjetër, për nëse arrinit qëtarë, nëse... Moj, mëse arro pytjen, ajo që po më interesën për pikë Laukut, pra, po shojmë e shpjegu qëfar ka kërku LDK-ja, mëse aksirë zotë Isa Mustafa, mundime nga tregu ju që shëshini, pra, edhe qëka besoni se duhet me qenë, qësh duhet me dizajnu pushteti arshme, qeveri i arshme, po edhe resort tjerë, qësh, cila është propozimi ju në tavolin me LDK-n? Propozimi ynë është kë. 5 me 5 Lëvizja Vetëvendosje e pranon kompromisin, sepse ne menojnë që kjo është kompromis, kompromis është 5 me 5, vetëm në verzionin që kryeministri për krye parlamentar 5 me 5 dhe presidenti i pa diskutush. E ministri punë në të bërshme? Por, në këtë 5 me 5, Vetëvendosja do të mi realizu dy gjëra. Vetëvendosja do të mi realizu së pari një të drejtë kushtetuse, që është dy vota në kryesit kuvendit, o dy në kryetar. Po, pse? Sepse kushtetuta vetëvendosje si fituse zgjedhje si jep dy vota në kryesit kuvendit. Si kënë qeveri që the kryeministri ka dy vota,
si fituse e zgjedhjeve edhe në kuvend, në kryesi të kuvendit, vetë vendosje si garantohen dy vota. Kemi bje që LDK njërën vot, pas në nënkrytore. Njërën vot që pa është vot kështu në kuptimin e peshës të madhe, si krye parlamentar po ja jep, vetë vendosja, që pa e zëm LDK-ja qëtë si kusht. Ju këtë parlamentar një himilon LDK-ja së dhe gjatë fushatës dhe dhurë, ju vazhdimisht i kini thonë që kryetarën e parlamentit kena me lënë juve. Po dhe veç. LDK-ja e pak pipërzin dhe gjëra. Bile edhe personin e bati caktu. LDK-ja pak edhe pipërzin dhe gjëra si kur së dagin veliju, për shumë. Që doli edhe na i kujtëj një farë oferte, po ne kemi 5-6 tila i kemi, jo vetëm atë, kur mundoshim me arrit një listë të madhe fituset zgjedhjeve në njërë dërmuse si koalicion për asë gjithëve. A është të vërtet, Glauk, që LDK, ju i keni thonë LDK, po na sa herë keni thonë presidentin, nëse na jepë një 7 ministri. A ka qenë që kjo kunder oferte ju jepë? Jo, nuk ka egzistu një kunder oferte tilë. Mirë po ne, të gjitha këto që i kemi bërë si propozime për lidhen demokratike të Kosovës, ta keni parasysh që janë sikur ndarje të vendimarjeve mrena një kornize dhe pako me cilën ne kemi me shkun zgjedhje, me marveshje para prake të ndarje së ministrive, të marrës njerëzve, të përgjëtësive caktume, si krye ministri, krye parlamentarje, kështu me radhë. Mirë po ajo është kur ne nuk kemi më punë me një dhe tjetërin. Ne nuk kemi punë, ne pohim pako të përbashtë. Krye ministri kome qenë një yti. Pëse na jemi të sigur që kemi me fitu, sigur me thonë 50% të votave, të elektoratit edhe ka me kona e 70 deputet. Kështë që, tash, qka është të qudetshme pak të LDK-ja, edhe qka është ajo që përna shka këtë një farloj pak nacije. Kur ne ja ofronim këto oferta, dhe ke LDK-ja në refuzeki se këtë ki, jo se na jena të port, pa të se sëndoshe përdolim të port. Jo se na përdolim të port. Pa ne... Normali, Glauk, me pritë që dele para, apo dhe nuk është krim... Vështash mas gjoshtetorit, tash mas gjoshtetorit. E pësës përpranën këtë realitetin? Realitetin i, edhe ju keni dosht... Se që thelbi është që LDK-ja ju shetë barabart. Pra, po gabe më në raport barabart. Ta shpivej vëtëm, nuk jemi të barabart. Glauk, lutë, nuk është asë si më thonë, asë të e përqinë LDK-ja. Apo është dalim kuantitativ... imponus, një bashkëpunim e një subjekt që është... Në këtë studio ka qenë Besnik Berisha, ish këshiltar i zotit Tiso Mustafa, i cili të tinit barabart me qenë se ju e kini një deputet ma shumë, edhe i cili është Mimoza Kusari, e cili është kryetar alternatives. Pra, thot, 28 deputet i ka organik LDK-ja, 28 deputet organik i ka vetë vendosja. Pra, ju e konsideron të barabart me juve. Ka edhe raste në bot, dhe raste ma dramatik ka pas qenë i kryetarit Tiranës, ha? E Tiranës. Me 4 vota. Jo, me 10. Paka shumë vaqë. Me 10 vota. Me 10 vota, kur se cili pejtyne, që ka bëdi, ka pas ka 200.000 vota. Tash për 10 vota, për 10 vota, njeri i humb të gjitha, aty bile nuk ka as deputet, aty i humb krejt. Pa tjetër, po është gjithë që ka hu. Po, është 50%. Për 10 vota... Po, veç, 50% është në pytje. Pro, ti fiton 50%. Për 10 vota e ka hu për kitë Tiranën. Gjëshbushi ka hu për 4 vitet që vitë. Gjëshbushi ka fitu me gjithë kundra algori. Po, Gjëshbushi e ka hu përheq... Me 8.000 vota, diko në gonë. Po, diferencen, a mu e ka hu përheq shtetin, ma të fëqishëm të votës. Pa tjetër, pa e zirje kok me kok. Kjo është ndome për 1400 vota, a George Bushi në njeriun ma të fuqeshëm të planetit, berat për 1400 vota. A dalim jonë me LDK në 15.000 vota. Ama po, kjo ndomi e pushtetit. A pe kuptan tash, berat, vish pak. Qëre, pozita e kryeministit. Me kushtetut, me kushtetut, është fitu si i zgjedhjeve. Kjo qëtë fitu si i zgjedhjeve. Ka bile dhe terminologi për këtë farpune në kushtetutën e Kosovës. Qëtë fitu si i zgjedhjeve. Se në opinionin e gjykatës kushtetuse, shkrun fitusi i zgjedhjeve. Aja është terminologi i caktum me kushtetuse. Ka një fitus zgjedhjeve. Nuk ka ato interpretime, për shambull, kur subjektet janë më pak se 15.000 vota, atëherë kjo quhet
subjekte të barabarta të zgjidhjeve. Po thuaj se të barabarta. Nuk kohë që kërkon bota. Apo kjo di është subjekti fitues, jo subjekt fitues. Subjekti fitues, edhe të tjerë. Ka vani 2, vani 3, vani 4. A vërtet? Gleok, edhe në medalje në Olimpiad, kur keni apo të kujtohet Olimpiada që vani parë. Po. Ajo është me medalje në art, po. Veç Gleok, konkurimi edhe dallimi në 100 metra mund të mëkon për 0.00100. Usain Bolt e ka fituar, edhe sport kampioni botë. Ju me LDK, keni, si më thonë, viteve të fundit, pra komunikimi juaj me njëna tjetrën, dyja të partijë opozitare, kimia e Kurtit me Mustafën, edhe si më thonë, dëshira mu ofru, edhe gjatë zgjedhjeve, një farë lloj raporti pozitiv, pra u votu, në vendin tonë u votu për opozitën, fakt ju fitut, e vërtet, edhe atë kryeministrin. Pra nuk ishte që LDK-ja ishte në pushtet, edhe ju e mujtë LDK-n. Pra vota ishte për opozitën, për ju si fituese. Pra ndaj ndamja pushtetit, po veç, unë përmajtore ju, ju e një gjeneroz mjafta, vëdin 5 ministri, nuk po, si më thonë, po sakrifikoni, më dorë kestë e militantat e vetëvendosit, më thonë, i në ka jepni shumë. Se unë pisha në për... Mos me harru dhe zëvën s'kry ministrin. Po, ju besoj e keni ndohë për LDK-në dhe zëvën s'kry ministrin. Zëvën s'kry ministrin e pare ka marë LDK-ja. Po. Edhe kjo është kompromis. Po. Do më thonë. Që dhe kjo, jo, e harrum të pjesë andomis, po jenë 5-5, kry ministri i vetëvendosit, zëvën s'kry ministri i pare. LDK. Është edhe në zëvendësim ministri i dytë vetëvendosur. I dytë po ai, po, pari i zëvendësuar. Po është vazhdimisht vetëvendosur. Kush do të thonë nuk është Albin Kurti? Ku do të thonë nuk është Albin Kurti? Është ai tjetër zëvendësuar. Albin i kësaj dërën nuk shkon. Po jo po, do të bie edhe me udhëtuar. Është e vërtetë. Qysh ka përfunduar që ky takim po më intereson. Pra kur zoti Isa Mustafa ka insistuar që masi që e ka marrë Ministrinë e Punës të Brendshme dhe e ka kërkuar presidentin qysh ka përfunduar. Ka përfundu... Ky takim ka përfundu kështu. Sërish, apo që si? Ky takim ka përfundu kështu. Isa Mustafa, në këtë që unë e vizatova si barikadim përfundimtar i LDK-s në këto pozicione, Albin Kurti ja ka ofru edhe dy mundësi. Kjo? Të cilat nuk mund t'i shpjegoj. Po qëre, ma esenciale është me thonë, ja ka ofruat dy mundësi sësa cilat. A më të në tash? Ja, që i shpërbën të përveshtja, ja. Tash, që ato dy mundësi, që ato dy mundësi, që ato dy mundësi, Isa Mustafa nuk i ka pranu. Nuk i ka pranu, që ato dy verzione. Unë s'pëdu më ndohë se tash, do të mund tjetë shumë shpejt një takim tjetër, me Isa Mustafa së dhe Albin Kurtit. Do të diskutuam prapë këtu, të gjitha. Sepse ne mund të kritikojmë njëri tjetërin, mund të themi që jemi të paknaqën, mund të themi që nuk e kemi prit, qëto që ndodhi, e tjera, po pe njëve pritet me gjatë me bo qeverin, po, me bo pushtetin. Edhe unë menoj që kritikat që i kemi për njëri tjetërin, qëfar do që qofshin ato, kur janë parimore, nuk janë të dëmshme, veç që anë apërmirsojnë. Edhe vetë vendosin edhe lidhën demokratikë të Kosovës. Shu që anë e refuzoni a priori, veç kjo, natyresh, kritika ime dhe onë është pejtë asoj mënyrës zhjeve, sa dhe në ministrisë punët branqme, nuk... Në vërtet. Se kuptoj që a i vynë dhe dëkës, sa dhe në ministrija punët branqme, në vërtet. Në analizë, këmë thonë, dhja që ka i vynë, përse dhe s'pëbojt ashtë këtë analizë, mëse i në dhjë intervjistë të. Edhe dhe këja ka fullë për shkapje të qytetit. Në fakt, zonë i Vjosa Osmani, e ka pas pra kryetim... Le që ka fullë, për dhe kanë kapë në ndërkohë. Jo, kryetim e ka pas shkapje në shtetit. Pra, dhe ata, do shta konsiderojnë që ka njëri në duhet... Shkapja shtetit është në gjithë dimenzion. A besën ti që keme qkapë shtetit në arsim? Dhe saj kapër është shtetit në arsim? E pësi po besëni që LDK-ja shmune... Qëre, pëj tëllet veneve të botës të testin PISA, dolem në venin e 78. Pëse besëni që LDK-ja shmune të me pas sukses duke pas Ministrinë e Punës të Brendshme? Jo që LDK-ja pe para gjykoj, a mundet me pas sukses, a nuk mundet me pas sukses. Po kjo është një dikaster, i cili është tipik për luftën ndaj krimit të organizuar. Tash, zhgënimi im është ky. Lidha demokratike nuk ka më provu vetën për hartëpon që dikaster. I ka pas tre ministra, fa. Blejm Kuqin, Fatmir Rëgjepin po, dhe Skëndër Hysejnë. Po, i ka pas. Tre i ka pas. Dhe, me të vërtet, rezultatët janë të mjerushme. Edhe, populli,
e ka vendos lëvizjen vetëvendosje të parën për shkak të këtyre zhgënimeve të deritashme. Unë mendoj që të kishin qenë këta ministrat suksesshëm. E të mos i kish ardhë heqërani klanit prëntëm me kap shtetin. Vetëvendosja nuk kish mujtë me fitu. Kish fitu LDK-ja. Po për këtë arsye, popullë e ka vizatu me dorët vetë. Ka thonë LDK-ja derin qëtu, derin qëtë kufi, po vetëvendosja para asoj është ma mirë. Ma mirë është. E kur ka thonë vetëvendosja është ma mirë, e ka pasë parasysh. Drejtësin, sundimin e ligjit, antikorupcionin edhe qkapjen e shtetit. E Lëvizja e Lidha Demokratike vazhdimisht me atë diskursin e saj si institucionale, me plot akademik dhe me ekspertat financave e kështu me radhë, gjithmonë është nënkuptu si një farë subjekti politik i cili është ma shumë në fushën e zhvillimit, të investimeve, të zhvillimit ekonomik, të financave, të buxhetit të shtetit e kështu me radhë. Edhe dihet fare mirë që kjo ka qenë njëri prej dikasterve kryesor të zotit Isa Mustafa në qeverisjen e vitit 2014. Kur e krijon ti këtë përshtypje, edhe kur ai thot po duam të zgjidh patjetër i pari. Edhe kur ti i thua, kur ti i thua ai dor no, për shkak gjenerozitetit, edhe për shkak që Lëviza vendose po don me çel udh. Jo me mbyll. Udh, po me çel udh qeverisjes tashme. Ai ta lani përshtypje të keqe, në të vërtetë. Kur thot Ministria e Punëve Brendshme. Ai kundërshtu çështën. Pse, sepse prapë mendoj që nuk ke ka në fund të fundit autentike për me qeverisë për me saj. Unë e mendoj që ka qenë një zgjedhje për me dalë të presidenti. Zgjedhje për një ofertë për pazar të më të tjeshëm. Që kjo është si ja keqe që në kalonë? Takimi. E pse në kundër? Sepse na kemi menduar që do të jetë një takim konstruktiv shumë më ma i shlirshëm edhe ma... Jo, ne kemi qenë në zyrën në kopun, ku Albini lëvizte për me na pyet oferta dhe për më konsultu. A jeni kundër që LDK-ja me pas presidencën a priori për shkak të në parimeve që po i përmendni, që tash është koha me dizajnu qeverin, apo jeni kundër që presidenti jashtëm të jetë Isa Mustafa? Nuk është e lidhur për emra. Nuk është e lidhur për emra. Por, e janë të diskutuem së bashku disa problematika të cilat mund të lindin në shkurt të vitit 2021. Kur hapet gora për presidentin? Zgjedhja presidentit, po. E por është kjo. Zgjedhja e presidentit e ka dhe një kusht tjetër teknik që nuk është bashkë teknik, po është kogja substancial. Që është? Kuorumi. Kuorumi. A jashtë në fakt, ma rëndësishmë jashtë. Ma rëndësishmë jashtë, edhe pse është e karakterit teknik që pjesëmarrja është e. Se mund është edhe mësë me votu, edhe mësë me folë. Edhe mësë me pas bindje politike, heç, po që ata du të me qenë të dhe dvetë që aty. Qeverisja... Ju e dini masë mire, se keni bo kërume. Po, se kena bo, e dikush edhe e ka bo, edhe thaj kësë pe votaj. Po, s'pja përmenëm, thë jam. Po. Po tash, kytë e leqëshi, kjo është një numër të cilin nuk do të ketë nështa qeverisja LDK-VV në qeverinë e ardhshme. Apo ju? Ndo shta ka mendu këtë punë Isa Mustafa. Qyshe ka mendu? Që po ta të regoj? Po? Nëse ju i keni 67 deputet, po, me pak plus 10, po? Plus 10 të listës sërbska, po? Dhe 4 të nismë socialdemokrate, që u bënën? Mirë, por në konditat që lista sërbe edhe nisma si dy prej elementeve që ti i përmene, nëse nuk janë pjesë e qeverisjes, a lypin ata diçka? Do të jetë lista sërbëska, do të jetë pjesë e qeverisjes. Jo, pjesë e qeverisjes, lista sërbe do të ketë vetëm një ministër.
Po, ata diskutojnë po nuk për listën serbe, në fakt që të... Po, na nuk kemi kur fara... Ata do t'jenë. Po, na nuk kemi kur fara obligimin dhe i tyre. Po, në serbi ministri... Po, jo, ndoshta mund këtë një dakordim pro gentlemanësh, me si Somos Tofës edhe listës serbska, që ku t'jenë puna presidentit, pra nëse VV-ja do t'ja jep të zotimin që do t'a votën të deputetet të soj, 29 deputetet të soj, zotin i Somos Tofa për president, atër aj do të shikon të mundësit për me kryu këtë kurum. Dhe unë, pra si nëse si matematik, i bije që në basen nuk është edhe i pa mundur arritja e kurumit ditën kur do të vjen puna për me zjetë presidentin. E nëse lista sërve i thëtë LDK-s, unë e dua këtë gjë në këmbim të kurumit. Po besoj që ajo nuk mund të ndodhë, Glauk. Qysh nuk mund të ndodhë? Nuk mund të sepse ju jeni partner me LDK-n. Lista sërme nuk kërkon kur gjopa me ndodhë? Jo, nuk mund të ndodhë realizimi kërkesën e për listën sërme, nëse ajo implikon përfshirje në qeverisë në një koncesion, pra. Oshtë absurd dhe jo, me ajo mund t'ja liroj vendet e veta, LDK-ja, jo, lista sërme. Mi dhonë ministrit veta, pra. Që pezojnë anaj zëvëndës ministr? Zëvëndës ministr. A mu kjo ndëgjë, i kodë probleme. I kodë probleme, e di qëfare. Po kërkom për lëvizjes vetë vendosje, me të adhon një besim blanko, së pari, për dikë që ne nuk e dim, për dikë që ne nuk e dim, dhe LDK-ja për thëtë të s'ki nevoj asme ditë, se së shpun e jotja. Pa tjetër në atakon kjo neve, sikur me japos bërzna, ose sikur me parashiku kushtetuta. Ata e di që po fulin për presidentin. Sikur që thëtë kërë parlamentari, i takon partijës fituse që si që thëtë kushtetuta. Po për president nuk thëtë kërkun. Presidenti është këtë tjetër gjë. Fito një njëri pavarur më në të me fitu. Një intelektual, profesor, një dikush. A më thënë. A i po thëtë në takon mu gjithë shush, edhe kja është e pa diskutushme. A më të që ta asë zbën me ditë bile. Ti ki me morë vesh. Presidenti zgjidhët përshamu me 26 shkort, ti ki me morë vesh me 25 shkort. A është në votat të presidenti? Po, po. Nësë t'ka bëj, nësë jep një votat, nësë e shënë që jo bo një pazarat, je? Ti bilegizion një president. Po, akumë bilegizion. Jo, berat, nuk është shosja levizis vetë vendosje, eja ne ta gënjim njëri tjetrin, po unë pedi që ti pedin, që na pedim. Edhen, kësë ti... Jo me gënju, po nësë e shënë që është bërë veshë jem shëft me listën serbe të LDK-s, që ka implikacionën në qeveri, kuptohet që vetë vendosja distancion. Këni spekulim i jemi, që mos bëhot kështë... Jo, jo, po, jo, po, masi, jo, argument, po, jo, vetëm si hipotez që... Po, si hipotez, shumë mire qite, se hipoteza janë dy, si janë ma shumë, lejo. Jo, nëse kam ja morë votat për DK-s, që jo ma e modhe... AK-s, për shumë. Ose AK-s, ose nismës me lisën sërve, që shte. Ashtu janë disa elemente. Mirë po, shtrot pytja duke qenë një parti politike në opozit, qka ka obligim ty me të ndihmu me zgjedhë presidentin? Nuk mu i me kuptu në këtë gjë. Me zbloku krizën ndështa parlamentare. Kur gjë nuk shka këtë? Aja dhëtë, shiko, një instancë të fundit Glauk, ju duhet në shkurt 2021-ës, aja krizë duhet mu shbloku në një formës e një tjetër. Pra, partit politike shqiptare, ato du të mu marvesh për dikan, për ndryshë shkohet në zedhje, pra nëse nuk zedhët prezidenti, dhe të ketë krizë politike në vendin tërë, mundet më zbëkoni sa Mustafa Heq, kush do që tjetë, pa ullë me PDK, nëse me AK-n, ose me nismen, edhe me boni marveshje për me zedhë, aja nuk t'i kalohet ndryshë. Kjo është e vërtit, mirë po, me thonë vitin 2019, ki me madhon një besim blanko, për dikan që është X, e ko em e ko jam në një X-i. Edhe X-i komu bo president i Kosovës në vitin 2021, me që rast, kuarumin lema mu kuarumin, se unë e bëj kuarumin. Me pazare qëfare, ti lema mu kuarumin. E unë nuk pëtë kalëzoj ty si partneri koalicionit, kjo është me të vërtit problematike. Ok. Është pra pak problematike. Pra ju është që të sënë ma shumë fakti se si do të shkohet dejtë zgjidhja, se sa nëse i takon LDK-së se ju, pra, në rëthona tjera. Jo, jo, kjo maspori, kjo maspori... Kjo maspori... Ju, ndështë se kështë posë problemi adhon LDK-së, sepse se shqitut që po bëtë në i pazarë dikën tjetër. Unë meni që na do të me shtin kry në formë të kulturës demokratike të re, të Republikës Kosovës, që të mentalitetin që kjo nuk i takon kërkujt kjo presidenti. Nuk është këj presidenti më takon mu, a i takon LDK-s. Jo, si takon. Këj presidenti, këj nuk diskutohet kështu.
Presidentin mund ta diskutojmë ne kur ta afrohet puna presidentit. Edhe pse është 1 milion hashës një, si më thon, te koma që aty, një emën, më thonë që pjuka më të nëzo venin, me mojtë presion pak, se... Ja, ja, është e sigurt. Vetëm një, për një gjaj e minatë sigurt. Që është më thonë që nuk do tjetë më president, nuk do tjetë më kryeminister, edhe për hertë parë në vitin 2021 nuk do tjetë kur gjo. Kjo është fakt në Kosovë. Nështë kjo një dëshirë, që... Kjo është fakt i ri në Kosovë. Nuk i di, cilat do tjetë planet e ti. Nuk do tjetë as president. Do tjetë qytetari ma e rëndësishëm jo publik në Republikën e Kosovës. Po, do tjetë që ashtu. E për hertë parë. Do më thonë për i vitit... Nëjse... Ndoket edhe në 2001-2004 ka qenë... Po ka pas kryeministën hi. Po s'po ku ka qenë kryetari i partisë. Po, kryetari. Tash, me qenë se edhe atë pozitja kanë zonë Zoti Veseli, do më thonë, është problematike. Mirë, po kështu është konstelacioni i ri, qysh është puna e vullnetit qytetarëve të Kosovës. Kur ky provon ndryshime politike mund ta ku prap. Jo, e para se më dalë të kjo. Pse mos e harro pyetjen. Ka shumë pyetje pse pse nuk ishte dje. Edhe tjetra se dishta me thonë, fal. Ndërprej atë tina se ky më ndërprej. Fal, tash po vë aleancë me Beratin kundër te. Moje mund të. E pora ke kjo. Do të më jalloni besim blanko X-it. Sepse ai po thotë pa tjetër më takon mu kjo punë, nuk diskutohet. Ndesh, mos desh, por ne vë shumë kollaj, se ndesh, mos desh, ke i bëjnë shkojnë asë zhjidhje. Por, tjetra është kështu. Faktikisht, ai për presidentin, po në thotë që i takon ati dhe ai e ka një farë plani paralel për marveshët të tjera në ata cilët nuk janë pjesë e koalicionit. Kjo është e para dhe e dyta, faktikisht, ai po na shtin neve në një farë rrugë me plot panjohura, sepse qeveria mundet me ra, presidenti mundet me vazhdu. Kjo është një farë lloj pasigurie për partneritetin e koalicionit. Ai e merr atë farë pozite duke qenë i shkëputshëm për rrethonave parlamentare, a qeveria një den ku e plëtsisht e kurzume edhe e subsumume brenda rrethonave parlamentare edhe aty dialektikës lojrave që ndodhin brenda parlamentit Kosovës. Ate nuk pajtosh për një gjë, nuk pajtosh për një gjë, si kur që nuk pas pajtu qëka ka qenë aty, PDK-ja me LDK-në për dohar temash, edhe në fund, PDK-ja... Demarkacioni, dhe më thonë, po dëkaj ardhën dhe dëkën. Edhe me të presidenti bakshesha. Me të presidenti falas. Qështu presidenti o saksish falas. E le dëkaj apo më thot, që kje që është krejt falas, e që unë do të garantoj, e që kërkush më nuk mundet me hjek, kjo më takon mu, pa kur gjo. Kjo është variabel e pavarër. E pavarër. Kjo është faktor i pavarër. Nuk është element i cili kurzuhet për i tjerave. Kjo është problematike. Kjo është problematike në kuptimin e konceptit. Të konceptit presidentit. Se presidenti... Presidenti nuk e ka një asimetri me qeverin, për nga mënyra qysh vjen edhe bjen. Jo, i kanë edhe mandatin pa përpotshme me... Po, edhe mënyra kohore. Edhe mënyra kohore... Ja, zëqar presidenti, 4... Ja, ai tash prej vitit një vjetet, 2 muaj për para, një vjetet, 3 muaj për para. Pavarësisht, kësa ju keni më detyru më zhjetë, dikon, nëse do të bëni një koalicion, ose kush do se do të jetë, pra, mrena mandatit tashëm qeverisës, do të zhjetët presidenti, i cili po ashtu do të ketë mandatin, pra ju të përpothëshëm me mandatin e qeverisë. Ma zhjetëm, ulemi edhe zhjetëm, da. Ju me LDK-në. Me partner të koalicionit së pari, po. Dhe nëse dojna me dalë, te dikush, i cili nuk është as vetëvendosje, as LDK, po shkejtë si shti pavarër, për mos me thonë që për zhjetëm shau një presidenti, cili është të zëmë plotësisht për një subjekti politik, po një njeri cili vërtet përfaqëson unitetin e popullit, është presidenti i krajtëve, cili mund të pasë një respekt konsiderueshëm për shkak të karrierës të tij, backgroundit të tij. O dëshira ju i kjo? Jo, tash, me të thonë kështu intimisht, presidenti më i mirë do të ishte i Qati Llohi. Mirë po, nëse nuk kemi qysh vazhdojmë tutje, edhe kjo është esenciale, e gjejmë rrugën matë mirën të mundshme,
Qofta dhe për mes kompromiseve. Me LDK. Edhe nëse është kompromise dhe më shumë për lëvizjen vetëvendosje, ne dolëm, ne nëse e bëjmë kompromise dhe më shumë, e bëjmë a dolëm ja shpjegojmë popullit. Ne jemi sinqer, dolëm ja shpjegojmë popullit. Ky kompromis, a më ndodhë tash, a pastaj? Ose po shkojmë zgjedhje, ose pe zgjedhim presidentin. Lëvizja vetëvendosje, menan që nuk është me mirë me shku një vend zgjedhje për shkak të presidentit. Do të ishte vend, unë për shembull më marr shpjegu një vend, ka logjik me shku zgjedhje për shkak që s'po mundet kryeministri mu zgjedh, sepse është implikim direkt. Për kryeministrin është patjetër. Për kryeministrin është natyrshëm. Është natyrshëm. Me shku për diçka tjetër, me shku për një president. Tash hajde të çitë qytetarët. Ti zgjedhë në zgjedhje. Prej fillimit tash me votu. E para hupko. Na hymë qërshor të vitit 2020 pa qeveri, tani. E dyta i hup edhe një 20 milion euro. 6-7 vish për organizimit zgjedhjeve, jëri numrime, jë krejt këto, jë komisioner të vësh gust, harzimet e partive politike, të shkon dikon, ku me ditë, 100 milion euro. E dyta, ne po humbe me funde, edhe për i bashkimit evropian, se nuk po mujna mi absorbu përshka këtë vënesave në krijimin e qeverisë. Kjo ka shumë kosto, edhe, ka shumë kosto, dhe nuk është bashkallaj me thonë, për president, hajde po shkojmë zgjedhje. Mm-hmm. Është e pakuptueshme. Mosh... Mirë, po ma e pakuptueshme është me lyp presidentin. Ma e pakuptueshme. Ajo pakuptueshmëria e parë e pakuptueshme për një parti që i ka fituar zgjedhjet, që vetë vendosja, e cila ka vetë një alternativë që është LDK-ja. Do thotë ose me LDK-n ose po shkojmë zgjedhje. Pra, është edhe kjo pakuptim. Për shkak se ju i keni fitu zgjedhjet, aq sa i keni fitu, jeni subjekti i parë politik, po pa, mendoni që duhet me provu tjetër gjë, apo ju jeni insistu se veç me LDK-n, atë LDK-ja i qëtë kushtet e veta, nëse s'pranë LDK-ja që po shkojmë zgjedhje. A mendoni që duhet me qenë edhe ju pak ma fleksibel? S'pëdi. S'pëdi që duhet më kohë, që lëvizja vetë vendosje, mas, ma përpara jam synë me fitu 51% vetë, Se po kesh vështë. Po dhe që do të thëtë zdi kur fitohën ato? Jove, nuk është kjo e pa mundshme. Me as Ibrahim Rugova në 2001-ën i ka fitu maksimumin... Shë, i ka fitu 58. Ja, zinë lokale. Zinë lokale. Zinë parlamentare ka fitu maksimumin 44%. Që është të dishka? Ndo këtë 46 ose 48. Dani, okej. Në dëgjom, në dëgjom. Kriju në ka njëherë në shoqërit njërzore në përshtete, dhe më thonë, ku ngërcet të tila politike që populli e këqyrë me vëmendje që ashtë të ndohë. Edhe e krija një farë konceptit sakt kush pe blokon. Edhe kush e ka me të mirë e kush e ka me të keqë. Edhe prej zorit që ky popull është ka e përjetën vetë, një kurën e vetë. Tu ikë populata 16% pej shpallis për arsisë. E të dollë Kosova në testin PISA 50 vjetë mra pa në arsim. Ka dollë. Amo kjo që po delë në fund, kjo nuk është indikacion një për ju. Po, pra, sëpse indikacion? Faktit që po dollim keq në PISA, po? O është indikacion një keq për juve. Sëpse se? Faktit që ti keq me shkollë, ti dush më konë keq edhe me përzjedi politike. Sëpse po, kjo nuk është... që delë mirë me shkollë, ti nuk tutë që ka me vëtu PDK. Që, qka i vynë Kosovës? Qka i dënë? Fëmija nuk vëtoj. Jo, ajo në rikët a fëmija, ata që ta i mbo për me vëtu, ata. Dhe që, qka i vynë Kosovës, nuk ka fort matematike në altë. Për me kam. Jo, për në mene kam edhe unë. Nuk është farë dhe likimi qka i vynë Kosovës. Ti ngëllën shumë bukur që shpe thunë. Mafia, Spania përshkën që tri herë në zedhje, përshkak që jënë në varë pak pozicioni. Izraeli përshkën që tri herë në zgjedhje, që s'po mundin me bo, nuk po ndryshon dinamika as ma zgjedhje, pse po dihet kush po bllokon krejt. Pra, Kosova pas asaj është vendet e vogla, ku secili pe kop ka një pashallak shre. Po është pak problem me dal pe çti rrethi në Izrael berat. Po. Kryeministri veç pak e ka favorizuar një far firme. Po, pak... un grit akta huza. Un grit akta huza, huza monat me përfundu un borgajnieri. Po. Po. E qartë, e qartë. Po elektoralisht nuk po përkthej. Mund të shmenë në Kosovë.
se di unë e kërë të mëtonë. Po flasëm për dy universet të tjetë ndryshe. Po, pa tjetë. E ta shka i vinë Kosovës, shka i vinë Kosovës. Edhe pësë është një hajnë, me akt akuzë, kryeministri i Izraelit, edhe një i djathtë ekstrem. A, është hajnë e vërtetën gjykata. Po, dhe po, dy shumë për, është shumë ka momentum kunder ti. Po, ngritë proces. Po, shumë ka momentum kunder ti. A i prapër, po arrin me rujtë bazën zjedhore, pra nuk po hupë, këtë pedin që këtë akta akuzë, këtë të, edhe po arrin. Pra dinamikat elektorale janë shumë që ditë shumë. Ja, po të kalëzëj, di shka. Kalion i zvejnë, sa e ke përsel politikën e tyne. Më zgatë një shumë. Dhe që katja president e kërë minister, që kërë ka ngrita këtë akuzë, e ka përfundu në përgjëzë, bje pej 25% ve në 1%. Edhe shduket krejtë. Edhe nuk e adin asemë. Që kësë kështë duket? Edhe nuk e adin asemë. Nuk e adin. Nga vë një në konë para 5-6 dhe do të tjilë. E ti di. E, okay, në... mirë po, këtu në Kosovë, qëka e quju në përshamu zhvillim dramatik? Zhvillimi dramatik është përshamu 500.000 votave të vendosë, a 200.000. A e kjo është tërmet politik. Po. Pse se populli do më thonë e vlerësën, të këshyrë, 10 vjetë të këshyrë populli. Ku po gabën, ka pja manë, apo lëshon pe, apo korruptuash, aspo korruptuash, me kon po bashkunon, me kon ki vijat kuqe, edhe për një moment, ndodhë një ndryshimi dramatik për një moment. Edhe në Kosovë, kështu që, kush e ka menu për shambull, që, kush e ka menu që për shambull, që kjo, që ka qenë si loj pan, e që ka qenë nishi, Lidha Demokratike dyshi jamaj ke vetës, me parlamentani, edhe Levizis vetëvendosja i meton 19 deputet, e PSD-ja del ke thëjke edhe na 12, dhe du të më logaritë kjo si gjysa vetëvendosjës shkoj. Kusha ke menu që populli pe qësaj, ku ty të konsideroishin forca e tretë politike, vëvën, forca e tretë, thëshin se u krymo, puna vëvës, qëtë me 21.000 vota ma shumë, mas ke qëtyne që i ke përjetu. Kjo është dramatike është. Po, keni ardhë pas një qeverisje katastrofale, pra, qeverisja ishte shumë e dëbët, edhe pa tjetër, pra, kudos që thujnë të ju për suksesën që keni arritë, nuk ka asnjë dyshim, po populli, nëse në lejohet me fulë në amen populli, këtu, pretë edhe një varlej, si më thonë, toleronë se me partnerin e ri, a vëdin, mas me torturu populli. A vëdo me talonu një parashikim ty. Po. Vendi po shkon, drejt seancës konstitutive të kuvendit këtë Republikës Kosovës pa marveshje politike. Pesupozojmë që po shkon. Aty dështën mu zgjell, kryetari parlamentit edhe kryesia e kuvendit Kosovës. Ndonë se ka disa paqartësi, prap se prap mund të imaginojmë që vendi po shkon në zgjellet të reja. Dhe elektorati e kryon një përshtypje në dëgjë qëfare. Kërejt që kjo ndodhi, përshkak që një njëri u kapte presidenti. Këtë që kjo ndodhi, përshkak që asoj. Që ka menon, sa vota i merë LDK-ja? Hipotetikisht është kjo, është pak e pamën që me mu përgjigjë, seriosisht. Onë menen që shumë pak merë. Shumë pak nuk merë, po nuk e di që shgjikohet kjo punë, sepse tek e fundit, krejt për luftojnë për pozita politike. Jo, kjo vetë vendusë nuk për luftojnë për pozita, verat. Qëtu e ka nga bemi, ndëgjesh adjen duke a zhen atje. Në mision të full... Qifyre? Po. Qka dhe vetë vendusë jam e LDK-n të ashtë njajtë se ata po përlohën për pozita. Nuk është kjo... Lëvizja vetë vendusë e ka bo aktin matë demokratik që mund me konë. Mirë, hajde po dalëm zgjedhje. Edhe ka thonë, Albin Kurti, nëse Vjosa Osmani për një votë ma kalën mu, ka me konë kërë ministre. Kjo nuk ka përpozita të i bera. Po, ngëm. Njëri ka dollë, ka... Jo, i ka mërdo edhe do pyti. Dhe i sa shkëmveni ju... Edhe e dyta. Vëzvendosa nuk përthot kërë parlamentari pa tjetëri jemi. Pa tjetëri jemi. Vëzvendosa përthot vetë që një gjë. Vec popullë e ka votu Albin Kurtin. Vecë që kjo pozit është e qartë edhe rëndësëshme për levizja vëzvendosa. Tjerat, berat, nuk janë. Ngëm, Blok. Se po më thunë mu përpozita. Për pozita këtë të shijet, ku shëko? Gjeneroze oferta juj, 5 ministri janë... Me 5. Pra, pa tjetër, është fantastike. E reflektën elektoratin që shka votu. U përhet që e ku vendit me odhet shqeveris? Nuk pajtona me ju me dhonë rendin dhe ligjin. Pra, më duket absurde... Asna nuk pajtohemi. Okej. Në onën tjetër, unë e mendoj që ju
për shkak të praktikave të deri tashme në Kosovë, sepse s'ka lindë sot demokracia, ne kena dhonë kryeministër me 8%, me 10%, me plot gjona tjera. Gabim ashtu. Po mirë dhe mirë, gabim. Ka pas deformime të tilla demokratike sa dush në vendin tonë. Po gabim. Unë mendoj që ju me LDK-n duhet me gjetë edhe konsensusin për president. Për hir me shpëtu çet formë qeverisjes. Unë nuk mendoj që na ja vlen me rrezikum me shkuën një herë në zgjedhje. Nëse rritni 10%, po a pec keni më bë 50%. Prandaj unë mendoj që fakti që keni ardhur deri këtu, nëse e riktheni rendin dhe ligjin, nëse ja gjoni një kompromis me LDK-n për pozicionin e presidentit, secili do të ishte i kënaqur, ata që kanë votuar pozicionin. Po. Ai takon me të njëjtat ekuivalenca. Posti i presidentit LDK-s qështë i takon posti i kryeministrit vëvës? Jo. Jo. Jo, si takon. Pa jo. Jo, si takon. Si takon me njëtet e kujvalenca. Si takon me njëtet e kujvalenca. Ja, si takon. Si takon. LDK-ja, po thët i takon. Si takon. O, LDK-ja, unë më konë... LDK-ja, po thët i takon, Berat. Po. Qka me bo? Po tash ju takon pozita kry parlamentarit, ju takon edhe pozita kry parlamentarit, që... Po, e, gjitha da kushtetu, zë vërë? Ka po atë interpretim. Që na pëthojnë, apo hekëm dure, o hekëti? Po, tash ju po hekëmi dure, pra, fillën këtu filli, okej, që po hekëti dure shtu merë këti qëto, edhe pëse më takon mu, sëpse më... Po, jo, po ti tash pe përdur argumentin e kundërt? Jo, o jo, pe asoj që më takon mu, po të po hekëti dure. E tash dishka që si takon mu... A i s'po hekë dure, as pe asoj që si takon. Po, jo, tash, po dhe po, fakti që përshodhë pepe i të hekë në zdur, dikush thot, pe marrë diçka që së më takon, po pe bëjmë një pazar politik. Pe kuptoj, Gleot, pe kuptoj, absolutisht, po... A i po thot, kërë parlamentarim takon, pa ekuivalencë. Edhe po thot, presidentim takon, blanko. Populli i Kosovës, vetë me veti, tu e blu në kokë, nuk pajtuhet me këtë sen. Pak probleme fulla. Jo, që shtu kom fulla gjatë zgjedhjeve, po shtu dull. Po të i populli me vendosin vërat. Për pak, për pak, bu. Për pak, arre që të e ki gjithë edhe. Një arre. Ja, ja, një me, i keni fitu zgjedhjet, e keni kryeministin, nuk ka dyshim atë, nuk ka dyshim. Pra ndaj është korekte, ndomja pushtetit, 50-50 qeverisje, o fantastike. Po nuk më mënoj që gjonat janë qasë... Njeri për pak njeri vënohet edhe treni tik. E di, po, është absurde. Si vëllon pas me arrit një marveshe, rrëtësisam. Gjobe, na përdojnë me arrit një marveshe. Na përdojnë me arrit një marveshe. Po, më interesojnë disa pyti, po, se këto kremi diskutu unë i bëjnë thirje... Tjera. Glauk, që shë që një vendin në zjedhe, nëse s'keni marveshe me LDK-n, të bloku që është në konstituimit kuvendit? E sa mërë ku kjo? Pra, sa, a ka fatë nëse sa, për sa ku nëse së konstituot ku vendi, vendi shkon zjedhje. Për shkak se nëse dështë një koalicion, ata mund me votu kondër, që munden me bo qeverin e ashme. Dëgja, ata mund me votu kondër kryetarin e ku vendit të propozum nga Lëvizjave dhe ndosje, nëse nuk ka, nëse nuk ka marveshe politikë. Jo, e votojnë për, ta zambi e fjallë, a qa ne votojnë për. Konstituot ku vendi, e keni kryetarin, edhe fillon Albin Kurti me provu me bo qeverin. S'mundet. S'mundet me bo. I bje partia tjetër. Po, është edhe kjo verzion, kur LDK-ja don me kalu edhe kitë hapë. Mirë, po pa marveshje politike, ajo nështë i mund don heqë mos me shku dhejtë kjo, nuk e votën kre parlamentarin, sepse thoi nuk kemi në marveshje politike me. Jo, kre parlamentarin, po, jo, votën edhe PDK-ja dhe AK-ja dhe këtë politike votën. Unë e kam fitu zgjedhje, unë e kam vetë. Me përgjithsin e fitimi zgjedhjeve, pra i nivesh edhe me përgjithsin e gjetjes zgjidhjes. Apo kupton, kur i fiton zgjedhjet. Po, po, na jem tu i dhon zër. Po, ane, ane, ok. Kjo, pra, që... ju kur i fitoni zgjedhjet, keni edhe përgjithsi më shumë. Po, është. Edhe për me gjetë zgjidhjen. Pra, po, nuk është që... Po, jemi këtu e lypë zgjidhje. Po, po, fjalla që po. Ju qojmë zgjedhje, dhe që është... Jo, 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 që shkojmë zgjedhje, glavë. Jo, unë menaj që zgjedhje do të me konë opcioni fundit. Fjalla e fundit që del. Fjalla e fundit që del. Ne do të i provojmë edhe 3-4 varianta tjera para se me shkun zgjedhje. Me LDK-n apo me parti tjera? Por, unë friksohem që, unë po friksohem që zgjidhjes jam mbyll rrugë ta edin kur. Kur thukre parlamentari edhe presidenti në takojnë pa ekuivalencë. Pse se Albini po bëhet kryeministër? Shefa, Albini ne kam votu gjithë ata vetë, njeriu me cilin po negocion nuk ka dalë asnjë vota, nuk ka dalë asnjë vota, nuk e ka asnjë votë të popullit të Kosovës, e ky po thot ti mua çto dy postë. Patjetër nuk ishte dje Vjosa Osmani. Nuk e di. Është kriteri i Kurtit që ka vendosur takimin taku kokë me kokë
Pra vetëm lider të partive, ka qenë formati i tij, që ka përjashtuar Vjosa Osmanin për takimin, ose si nuk ishte. Ka Albania si tendenca të tilla, është gabim. Jo, të formatit, të caktimit të formatit, se kryetari është të formatit, formati ka ndodhur me një farë mirëkuptimi, këta po takuan sekretar të partive politike, Leo. Çi bie që Vjosa Osmanin nuk është kryetar të partisë, është nën kryetar. Po, nuk është kryetar, ama këto e vendos LDK, këto nuk e vendos LDK. Po ftesin ja ka bërë Albini kryetarit të LDK-s. Po kryetarit LDK-s se në çfarë cilësie ja vënë ata se Vjosa s'u shkon aty Albini dëgjoj, nuk është ajo statusi më i njohur i Albinit, edhe për çka Albini vun, me ta shkruan një letër ty, ku në fund shkruan Albin Kurti kandidat për kryeministër. Nuk vun Albini pe aty në komplekse, vajde. Se kur ta shkruan kështu që ti me çit Vjosën, se ajo ka qenë kandidate për ajo ka drejtuar Isa Mustafa si kryetari i VV-s. Edhe nonën tjetër, si counterpart, që thëvin, e ki... Jo, po palen... pat, dashaketësi pak për rovëve dhe vendusjes militantve, pse? Duke thonë që ku është duk Vjosa, pëse së është Vjosa në takim me Albin Kurtin, po Isa Mustafa. Pra, në një në nonë ftesa ju ka bo Isa Mustafës, pat keqe, e nonën tjetër është një armate njerëzve, si me thonë, jo tërkestrume, po kështu, po pysin ku Vjosa. Pra, letë bote qarë që Albini ka ftuar Isa Mustafën. Ajo është çka bën populli, si më thon rrjetet sociale, nuk është çfarë më thon. As nuk më për cilë, në fund drejtë, nuk kam kohë. A do të provoni gjeni zgjidhje jashtë LDK-s së vendit? Llogarin po çel po nuk ndoshta ta mbyllim. A do të provoni gjeni zgjidhje jashtë LDK-s? Nëse dështon kjo marrëveshje. Ne në fund, kur e shohim që nuk mbeti asgjë, do të ulemi dhe do të shqyrtojmë cilat janë opcionet e lëvizjes dhe vendosje. Edhe do të thejmë kështu. A ja vlen me kontaktu tjertë, apo po shkojnë anë zgjedhje, apo po hinan këtu farë marifetet, kur LDK-ja du të me gjboat farë vendimin e këshilit. Për gjithë shumë dhe tani më bo këtu farë avanturat me PDK-në dhe me... Po të përshtatë do të siguria juaj që do të shkojmë zgjedhje, po më duket pak absurde. Pra se ku po mbështetni ju këtë fuqi që siguria që shkojnë anë me qendrën e zgjedhjeve, për shkak se janë edhe parti tjera aty që presin që mundën me bëni qeveri tashme. Pra mundën me arnu një koalicion. Po apo ju shpresa të keni çek posti kryeparlamentar, pra duke e bllokuar konstruimin e uranit. Po opinioni gjykatës kushtetuese fitusit jep gjitha instrumentet për me shkuar zgjedhje. Për shkak se është konstituimi i parlamentit. Domethënë ja jep ato tash kompetencë, do të thotë se po i hak merrët aty në që e kanë orkestruar sa të vendim. Gjykata kushtetuese është bumerang. Bëde bumerang. Gjykatës kushtetuese i thonë bumerang. Ata kanë menduar vetëm për një por zgjedhje. Po vetëm për një por zgjedhje, vetëm për vetë. Vetëm për vetë. Kështu që kjo nuk del bash gjithë çashtu. Edhe mirë po, lëvizja e vendosjes do të mundohet me çdo çmim që të gjej në zgjidhje. Mirë po, po të garantoj që zgjidhje nuk mundet me pas. Zgjidhje nuk mundet me pas me çosjen e LDK-s, që ministrit e nuk kuptuash, më është 5-5. Për këto as bojnë Allah, po presidenti dhe kryeparlamentari neve na takon pa asnjë variabël. Është shkëputshme pe variabël. Na takon se shkruan kushtetut që është LDK-s. Çto po sillen ata? Me këtë po të garantoj që nuk ka. A do të ishte e pranueshme për ju? Është vështirë me vës kështu. Me kësi çosin. LDK. A un po të kallëzoj që takimi o përmbyll me kësi çosin. Pozita presidentit. Takimi o përmbyll që presidenti i takon çështë blanko, kryeparlamentari blanko, pas ditën. Ose skemi çamë fol. Jo, po duhet të pyet kështu. Pra ka përfunduar në mënyrën më të keqe të mundshme. Për mua nuk është bash mënyrë e mirë kjo. Te pozita e presidentit, a do të ishte e pranueshme për ju, Gleok, se ai do të më kuptojë që nuk i takon në mënyrë të nënkuptueshme. Po. Nuk të takon presidentin në mënyrë të nënkuptueshme. Nuk bën presidentin me çit ekuivalent kryeministrit, është gabim. Albin Kurti ka 15 vjet ka bëu aktivitet për këtë farë pune. Lejtë, kjo është logaritë të thonë. Po jo, po, ju ka hidhe votave, e ka provu vetën popull, nuk ka kjo vishë pëse pa kom qef. Po, po, edhe vjo sa ishte 7 minuta larve të bine. A presidenti, mërët me thonë pëse pa kom qef. Jo, jo, po du me të pyjtë kështu, Gleok. Po kom qef, po du më bo, Gleok. A është problemi të ju, Gleok? A takon, a është problem për ju, nuk është ekuivalent. A është problem për ju, presidenti se emeri përveqëm, kush do të delë,
Apo është problem për ju fakti që LDK do të mund të vinte me një ide alternative, ta zëm komplet kushtet që i përmend ju akademik i pavarën, ta zëm marë propozimi LDK-s, me bo një marveshje me LDK. Profesor. Po profesor. Që sështë i afiliun politikisht, që sështë për momentin i afiliun politikisht, po drejta propozimit marë për LDK-s. Ta zëm mas më konin gjërusin politikisht, për më thonë LDK-ja, lena ne, na e bi me tri propozimit juve të vendusja, edhe që aty kina me zilë ma ne njonin për i këtyre emnave. Këto, sa ma shumë, që ti po qëtë që si varianta, kjo veç që ka i hopë mundësit e zgjidhjes. Oke, kështë dhe hom sharriti. Jo, re, po, dhe të këndër të ndonë. Sa ma shumë që ti pe hopë horizontin. Oke. Po pra, mas më konë e më një përveqëm, mas më konë një përtretum. Me orderit e një farë kombinatorike, me folë me vetë vendosin që është kjo punë. Pa tjetër. Po jo me qasjen kjo mund të akon pa tjetër, edhe kjo mund të akon se të i përmerë kërë e ministrë. Oke. A ju që po do këtë kjo, si kur mi qitë të trijat, mullëna, po kjo akon para zgjedeve të berat. Para zgjedeve, na ullemi, popullë është të nejtë në shpe, nuk o zgjedeje, jena ullë, i vzatojna tri kutia. Hajde, i vzatojna tri kutia, shumë mirë. Cëllim përmer berat? Përmer kërëministrin, shumë mirë. Të cëllim përmer? Përmer, kjo është berat pas zgjedeje. Po, po. Kur të eshëm popullë, popullë të kalëzën, qëka i pëmenen, e ku ti du të me konë? Ti po thonë, unë du kërëministr, edhe kandidorë si kërëministr, edhe popullë të thëtë po, ti e kërëministri. E presidentin, qyshme e ku i valentu, tash me kse kushte, me kse kondita? Nështë gabem. A u full? E LDK-ja qëtu duhet me, duhet me, shmehon, qëtu nga kena ngecë? A një LDK-ja duhet me... Brainstorming, në një shkullë e trunit, në alternativë... Na do t'i bojmë, krejt, me brainstorming, me... Krejt, do të takohemi prap, do të qesim prap, do t'i kthejmë variantat për mbës, për me zhjetë zhjidhje. Pa tjetër. Se nuk është qëllimi jonë me shkun zhjidhje. A për këpëtan, nuk. A egzistojnë kontaktet edhe mas djeshit, me skurtit edhe Mustafës? Po, egzistojnë. Flitë që edhe shkruve me sanë dhe telefonikë. Kur pritin mu taku? A pritin do një takim? Unë menoj që takimi do të ndohë ma shpejt se që ju po menani. Që i bjenë? Ku këtë menu ti? Po që ti për shavull po menon, që ti qëshirë ti? Ja prejnë tja. Javën e kalitë, javën e ashme. Qësht një ty ti thu javën e ashme. E po që, pëse që e cilova? Du më thonë pak ma herë. A me rëzit një nga bërë. Se po menon javën e ashme. Një mbëgët e pashme. Glauk, që ka ndonë nëse thirët kuvendi për presidentit, tash për më konstituu kuvendi i Kosovës, tash dhe i sa ju s'kene marveshë. Po kjo në ngut edhe do të na sa ma shpejt me gjithë një zgjidhje. Kuvendi i Kosovës është shumë keq, nejse, po mdo këtë qëto shumë jashtova, po është veç keq, me thonë. Keq është, nuk do të ishte verzioni ma i mirë, me shku kuvendi edhe mos më mujtë me zgjidhje. Do mënë trupat e vetë, për shkak një mungesës të marveshje politike mes partnerve të koalicionit, të arshëm qeveres. Nuk është mire, në shkak kërë vështë. A kini arrit marveshje, apo, a kini arrit marveshje me LDK-n? Êshtë i prëndësim se dhe i ambasadorit Amerikan, fakt, këtë qështje. Po, tregona se nuk... Pra, i cili ka shfoqë... Ka thonë që Elbin Kurti ka edin kushtetutën. Edin kushtetutën. Edhe ka vend për minister serba të në. Si do t'jenë ata, nuk do t'jenë pjesë e koalicionit, ndërko që do t'jenë pjesë e qeverisë, pra, shka do t'a përfajsojnë. Pra, mas është thjesht loj fjallës që po bëni ju, përshka këse lista sërbë, shka është e pana shkallushme. Shka, unë mënaj që janë dy elemente. I pari është kush zi me kushtetuse, kush do t'me qenë pjesë e qeverisë. Qështë? Edhe e dyta është partneritet i koalicionit për bashkë qeverisje. Me program politik. Qëkje e dyta nuk është me listën sërbe. Qëkje e dyta nuk është me listën sërbe dhe ne do të refuzojmë qëkje me ndodhë. Pse? Bile, unë mendoj që tash
nuk pedi se nuk është fusha jem edhe nuk më takon me fol për gjykatën kushtetuse, po na me pas një gjykatë kushtetuse, qysh duhet? Pedi edhe qka për dhe më thamë, po. Qysh duhet? Unë me nejë që përfshirja listë sërbe i shkon element antikushtetus. Pa tjetë. Jemi binë, më rrida. Se nuk e, nuk e pranoj Republikën e Kosovës. Jo, po çka nëse lista serbe ta çet kush negocion ta thot. Po po përfaqësuesit serb, ta jo, tjetër tjetër është pse serbska i ka fituar. Jo, jo, veç pak, veç pak. Gjitha vendet e rezervuar për komunitetin serb. Po çka nëse lista serbe. Unë mendoj se kushtetuta e Kosovës do në menjë of Serbinë si shtet, po, se na shina. Ai presidentit Vučić, sa i më pak ka kushte lista serbe se shumica. Presidentit Serbis Aleksandar Vučić, lista serbe, deputeti listës serbe, i thot ky është presidenti i jam. Patjetër. Ky presidenti jam, ka thonë deputeti i listës sërbe. Ka thonë ky presidenti jam. Çto elemente? Me ia mor statutin. Statutin me ia mor listës sërbe. Me ia mor web faqe aty që a shkruan. Lista sërbe, çu e koncepton Kosovën? E koncepton pjesë antikushtetuese. Pjesë të Serbisë. Unë e se gjykata jonë kushtetuese ka elemente boll. Çu më thon? Çu ky ministër nuk guxon me. Çu ky ministër nuk guxon me Me qenë pjesë... Do të me quna i kush kërkesë në gjykatë kushtetuese, me po në staj se qyshi interpretojnë se... Na do të eshim, na do të eshim fort interesum dhe të eshim, për që drejtë. Fakt e dhone. Ani, ide e mirë me quna. Pequjnë bashkë, pequjnë bashkë. Bro, edhe bashkë për këqyri, sepse kiti element e bot. Ti si shka. Për shambull, ti referosh dokumentet një partijës. Ti dhe referosh dokumentet një partijës. Për shambull, në dokumentin e partijës të lëvizja vetëvendosje. Për shambull, përmenet, për shambull, 60 herë Republika e Kosovës. Vetëvendosja thot, do t'a forcojmë Republikën e Kosovës. Do t'i shtojmë njohjet e Republikës Kosovës. Do t'e na e bojnë abetimin me kushtetutë Republikës Kosovës. Kjo e në elementet të njohjes së shtetësisë Kosovës, nga ona e levizjes vetëvendosje. E mërë të listës sërbe. Thuni edhe bashkim komtar, që po ashtu është pranë kushtetutën. Nuk është sakrilegj, nuk është sakrilegj, edhe nuk është mohim i shtetësisë të Kosovës, përkundra se është forcim i shtetësisë. Tash, lista sërbe, që thëtë? Lista sërbe thëtë Kosova e Metohija. Lista sërbe thëtë, e respektojmë nenin e Sërbisë dhe ati i përgjigjemi që Kosova është pjesë e Sërbisë. Unë me që është antikushtetuse për besë. Për besë është antikushtetuse. Pajtona. Edhe, kam pyetje, patje se jo kena diskutuar kështu gjatë, po mënoj është absurde, kjo është absurde, me pas ti të obligush me bë marrveshje me një parti, e cila ti mundet me cilë qëfar do kushte, dhe ti mundesh, a për s'kiqare, pa i thonë hader për bëjmë një marrveshje. Pa qatë një kusht antishtetëror. Kodë antishtetëror. Qëka do me bëti? I ka kalu koha, kësaj... Okay. Ani, problem është. Ne, çështje tjetër është kjo. Po ne. Përbes është, është që për këto arsye, sigurisht puna e kena diskutuar me autor. Sigurisht te puna ushtrisë. Pra ushtria kur u bllloku puna, që s'deshin kurqysh, u bindën bashkia ndërkombëtare, këta kanë bënë me lexha, po din edhe me shmong. Po se me 80 nuk mujsh. S'mujsh me 80. Pra tash ka ardhur momenti, sepse lista se çike pa koja tisorit, kur ka ardhur, o menduan disa serb që e njohin shtetin e Kosovës, o menduan listën Partinë Liberale këto gjona. Po tash ne kena qeverinë e Serbisë me veten kodet kuvendit Kosovës. Këto mund të bëj koalicioni jashtëm, nëse do të. Pikërisht për shkak të këtyre elementeve që ti thash, lëvizja vetëvendosje është fort kundër nënshkrimit diçkafës me listën serbe. E cila është si zotim për bashkëqeverisje, është gabim. Është gabim. Kushtetutë s'kena që mi bo, që kjo është kushtetuta jonë? Gjykata kushtetuese mundet me interpretu edhe unë e besoj, sepse e merë parasysh pak edhe frymen, edhe komplet... Një dëgjë, nëse e merë frymen e kushtetutës po sonë, realitet. Edhe e këqyrë, qaj o kondita që ti me pas pa tjetër një minister që e mohën shtetin, e shkel shtetin, Unë mënej që e interpretan ndryshet. Êshtë pak mazohizm, pra, ti me më bërë. Êshtë qartë për mu që kjo është antikushtetuse. Glauk, pra, është edhe kjo pyti ishtë dashë më bërë ma vonë, po me gjithat për është rej, është edhe i procedurë, pra, edhe nëse arrini një marveshje me Zotin Isa Mustafa dhe LDK-n për bashkë qeverisje, procedurat janë që pastaj duhet që është e kalën të presidenti, cili duhet me e mandatu. A pesni që mundet me pas një plan tjetër, zoti Thaçi, edhe qka do të ndodhë nëse ju te i kaloni problemet me, ose mos marveshjet me Isa Mustafa, nëse me LDK-n, po pas ta i lindin që është tjera, se si do të mandatohet, ose kush do të mandatohet për janës presidentit, i cili me juve si parti, pra, keni raporte, po thuj, zarmisore me zoti Thaçi.
Tash po them që procedurat edhe rregullat janë të përshkruar në mënyrë pozitive. Ka rregulla pozitive, norma pozitive juridike, Kosova dhe në kushtetut, edhe në për ligjet tona, se si shkohet për mi kry të gjitha halkat e procesit dhe procesi për mu përmbyll, sa i përket zgjedhje se institucioneve të reja, pra njerëzve me përgjithsi në Republikën e Kosovës, me përgjithsi publike, që është kryeministri, edhe zgjedhja qeverisë në parlament. Kështu që duke filluar prej kush kë e mandaton, e dheri të kush qysh i merë votat në kuvendin e Kosovës, unë mënej që halkat janë të përshkru me njërë precize. Në disa aspekte tjera na kena do mangësi dhe do hendeqe, qysh është për shambull mësë konstituimi kuvendit e raporti i kësaj me shkuar janë zgjedhje, janë do pak do paqartësi. Po sa i përket kësaj, kush i fitan zgjedhjet? Kush i fitan zgjedhjet? Qka do të thët fitu si zgjedhjeve? Kone thirë presidenti për me e mandatu për krimin e qeveris, sa dit i ka aj, masit shkon të presidenti, edhe masit presidenti konsultuhet me atë që është i mandatuar i qeveris, krejt këto menoj që janë të përshkru me qatë sakt, sa që kërkush nuk mundet me qitë marifete, edhe me bo makinacione. Nuk kam, i kum ledzu në këto, është pak problem. Një pytje spekulative, bje fjala, LDK edhe VV, e arrin një marveshje me zvete. Kush? PDK, LDK? LDK dhe VV. A, LDK dhe VV, po? Nëse kom thonë PDK, s'pudim. Mu dokë që qatë të një. LDK dhe VV, e arrin një marveshje. Pjesë e kësoj marveshje është edhe kush do tjetë kryu parlamentarë. E zgjedhni kryu parlamentarin, i cili do t'jetë, pra, po supozojmë që do t'jetë takoj LDK-s, pastaj topi kalon tek presidenti, i cili duhet me mandatu kryeministrin, për me ardhë për me votu në parlament, edhe aty ndodh hataja, pra, presidenti fillon me lytë lojën e vetë dhe nuk e mandatin zotit Kurti, ndërkohë që parlamenti është konstitu me qenë se kanë votu, është zgjedhja që u zgjedh. A mundet me ndodhë kjo? Pra, di që është pak spekulim, konspiracion që ka do, nuk mund të ndodhë në kushte politiko-juridike institucionale, kësha pas me qujtë kështu, nuk është e mundshme me ndodhë. Pra që pastaj me përvu me bo një qeverime tjetër këndër, ko që është konstitu kuvendit. Amon kushtet e sjeljes njerëzore private, nuk e përjashtoj. Do më thonë, në kuptimin e ti po do më silë që ashtu në mirë personale, se për të pëlqen. Ki një farë teke në mendje, që s'padan që ashtu, s'padan me thirë Albin Kurtin me mandatu, ja nuk e thirë. Amo normat juridike të thojnë që dhëtë me thirë. Nuk e thirë Albin Kurtin dhe përvën me thyë pra këtë parti tjera. Unë mene që e shkelë kushtetutën, prezidente. Okej. Edhe ta pastaj vazhdojmë nëse e shojmë këtë skenarë, vazhdojmë me procedim edhe referem të qartë në gjykatën kushtetuse, e cila nuk kam në këtë pikë, bile nuk kam kur farë dyshime që kësh pas me qenë shkelje drastike e kushtetutës, e cila vazhdimisht pastaj pasohet me shkarkimin e presidentit në parlament. E që gjithmonë ekziston e ja... Po shkak se pras presidentit du të me bo shkelje kushtetuse që më shkarku. Po gjithmonë ekziston e ja, pra shumë kush beson që është e interpreton ndryshe, kuptimin që presidenti mund të mja dhonë ai që e bind, pra, diçka që shka ndonë në Macedoni, ai që e bind që i ka gjallë një vota. Pra, jo subjekti parë, po ai që e bind. Pra, hapë lojë. Në shikon, në po përpiqemi me gjithë zgjidhje politike edhe mi pas 61 për para mandatimit. Për para, bile, për para konstituimit para kuvendit. Para konstituimit kuvendit, pra. Si të kemi 61 për para konstituimit kuvendit, edhe këtë ne do të formalizojmë edhe me një numër në shkrimesh, të cilat janë, është një listë në shkrimeve. I keni bo, dhe disa... është 61, edhe po, edhe ajo i bashkangjitet si flitë srak marveshjes politike. Qasoj që i kena me 30 sa faqe, për që ka e na marvesh, i bashkangjitet edhe kjo letra kush janë qëta, që e po argumentojnë, që e kanë mazhorancën në kuvend të Republikës Kosovës, edhe menej që kja nëse nuk merret, si e mirë të qenë, pe i presidentit të Republikës Kosovës,
është... Ty gjithmonë e ki një farë dysije mrena qenjes njerëzore. Pa. Është ajo pozita publike e cila pritet më performu për një qenje njerëzore. E është ajo tjetra që ajo gjithmonë për shkak të një vullneti subjektiv dhe që vullnetin e ka të lirë, mundet mos me qenë konform regullave dhe normave pozitive që jenë të përshkrume. Kjo kur nuk do të më përjashtu. Amo, gjdo situatë është e para pome, edhe atëherë kur individi nuk veprën në kapacitetin e ti publik, objektiv, po privat, devijus, subjektiv. Edhe për ato tani ka, për ato ka dënime, edhe për ato ka parashikimet, që ka ndodhë nëse ti nuk veprën që ashtu qysh prej ti e pritet. Do t'i glau ku një co, faleminderit shumë se keni qenë sonte në presi. Faleminderit shumë shnatësi si gjithmonë, me bisedu me juve. Shiku zërum, kaq për sonte, këtë emision të plot mund të ndisni edhe në kanalin tonë zyrtar në YouTube, po ashtu edhe në Gjirafa Video, natën e mirë. Për me pas harmoninë familje, se cili duhet me dhonë maksimumin e vetë. Për shambull, baba i një bananës maksimalisht në kuzhinë, e nana si zakonisht maksimalisht kreative. Gjyshi, kujdesit maksimalisht korovorin, e unë jo maksimalisht sportive. Me fjallë të tjera, jemi një familje maksimalisht e lumëtor. Për jetonë maksimum, internetin dhe programin më superior në trekë. Jenë me dyre si vera. IPKO, në shtëpe. Ku kamar e studi ku në bankomat? Ku dush? Që sile kryt veç pak, që aty e ki një të prokreditit. Edhe majnë men, mundesh me threjk 5 her në muaj edhe në bankomatet të bankave tjera. Vazhdo sile kryt. Op, nalu. Që aty diku e ki një zonë 24-7, që aty afer e ki edhe në i market, shvëzoj posin për pages ose me marrë kesh. Kredit këto që ka i foljëm, i ki pa pages shtes. Pro Credit Bank, ka të sill shkryt. Në luft me kohën, me ato pak minuta që vlenë shumë për jetën tuaj. Mjekët dhe infirmierët tanë më të mirë, marrin me kujdesin e tyre, shëndetin tuaj. Spitali Amerikan, 24 orë pandalur në shërbimin tuaj. Spitali Amerikan, përqafoje jetën. Sjellja e knatësisë është pasion ynë që nga viti 1851. Çokoladat nga e veden, kur knatësia e plotëson traditën. Merre numrin e njëjtë me IPKO. Rezervo në IPKO.